70 vjetori Kongresit të Përmetit është përkujtuar nga veteranët e luftës antifashiste nacional shërimtare me brohurima Roft Enveri dhe Partia Komuniste, ndërsa në duar mbanin fotografi të ish diktatorit. Simbolet e komunizmit janë rikthyer sërish në Përmet, ku përveç veteranëve kishte edhe fëmijë me fotografinë e Enver Hoxhës në duar. Ndërsa kryetari i Parlamentit Ilir Meta i pranishëm në ceremoninë përkujtimore të 70 vjetorit të Kongresit të Përmetit, e ka vlerësuar atë duke theksuar se në këtë kongres u morën vendime për përshpejtimin e çlirimit të vendit. Sipas tij, shqiptarët duhet të ndihen krenar pasi pa luftën antifashiste nacional shlirimtare, Shqipëria nuk do të ekzistonte, por do të ishte e coptuar. Kongresi i Përmetit është kongresi i cili vendosi bazat kryesore për çlirimin e Adheut 29 nëntor. Natyrisht, mas çlirimit pati devijime nga disa nga vendimet më të rëndësishme të këtij kongresi, po ne jemi këtu për të respektuar luftën antifashiste nacional shlirimtare, të cilën Kongresi i Përmetit e ngriti në fazën më të lartë. I pranishëm në ceremoninë përkujtimore në kuadër të 70 vjetorit të Kongresit të Përmetit ishte edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, i cili u shpreh se ky 24 maj është i veçantë pasi hodhi themelet e 29 nëntorit që është 70 vjetori i çlirimit të Adheut. Sipas Ruçit, e gjithë historia e luftës është e lavdishme, ndërsa veçonësit e paharrueshme konferencën e pezës dhe kongresin e Përmetit. E gjithë historia e luftës është e lavdishme. Por dy data janë të paharruar. Konferenca e pezës dhe kongresi i Përmetit. Ne shqiptarët e shoqërim që merrem me politikë kemi plot gjëra që ndaj. Po kështu kemi plot gjëra që duhet të bashkojë. Një nga ato është dhe kjo ditë, është lufta, të cilët dhe nga ky event që ne zhvillojmë sot, ata që janë sot këtu do kërkojnë ta bartosin këtë aktivitet. Takimin e përshëndeti dhe kryetari i Komitetit Kombëtar të Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Shirimtare Rustem Peçi, i cili u shpreh se Kongresi i Përmetit dhe lufta antifashiste i dhanë një kthesë të madhe historisë së vendit tonë. Në këtë aktivitet, kryetari i kuvendit shoqërohej nga kryetari i bashkisë së Përmetit, Gilbert Jaçe, ministrat të qeverisë, deputetët e majorancës, si dhe nga dhjetra veteranë dhe pasardhës të dëshmorëve të Adheut.